U munova rrugës para se marrë të me gjithë, na i fanë, ideje bre me me menu ku mi mbroj dyshysh çka me menu por nuk nuk më sa kur xham me kop. Se nisi kështu të nevojshëm me mbroj. E nisa të nevojshëm me mbroj për shoqëtet e debatit. Për shoqëtet e debatit se e disha që ketë kemi me qenë pajtime që mi çuj tamë skin edhe të poshtër edhe ku dion, po nuk po di ku me mbroj. Do nuk është shumë mi mbroj kështu se shumë shtir po është me mbroj pra të pavërtetë. Deputatët kanë rrogën më të vogël se sa inxhinierët që kitin kompanitë tonë. Është e vërtetë. E kanë rrogën dy fish më të vogël se inxhinierat që kanë kompani, po kjo është të ndryshme. Nuk është rrafsh i krahasim. Po ky është sektor privat. Inxhinierat, dëgjoj, deputatët kanë rrogën mesat rrogën mesatarën 1700 euro dikon 4 fish më të madhe se rroga mesatarën Kosovë. Nuk mendoj që një shtet në Evropë i paguën deputet 4 fish ma shumë, ka statistika mundin me ozjet, i pa ta boni edhe në Facebook para 2 viteve, mendoj që jena në top shtetet evropiane për pak të deputetit për rrugë mesatare të vendit. Në top shtetet evropiane. Në mund, që kjo 1700, që nuk po duket shumë, kjo është që shumë vite, sot për shkak të devalvimit, ndoshta nuk duket shumë, po para 10 viteve ka qenë një ta rruga, po, 1700. Jo, po qenë pak me vogël. Është rritë shumë pak. Në mund, rroga e hub. Me sa di, do më thonë, ka pas një rritje brenda 10 viteve në shtatë 200-240 euro. A ka, ka pas një rritje? Duket që ka qenë kështu një rritje. Me gjitha ta imi të fojtë për një rroga, kur ka ndodhë rritje për gjithshme. Po kur ka ndodhë rritje për gjithshme, ka ndodhë edhe kjo rritje. Me gjitha ta vetëmën ide që po mundohna me gjithë për me imbrojt, që po shumë shtirë është që na vynë ma në fund qeveria me pas kudzim edhe me folë për produktivitet për punë e jo për kursime. E nuk është të e bo këtë punë. Dhe më thunë, shumë shpesh jam të pa postime në Facebook, në rrjete tjera sociale, në media për kursime që na të i bo, që për janë shumë patetike edhe shumë populiste se tash je qeveri. Tash kursimet nuk qojnë rol, ajo ideja që dul me ujë që e kemi ku ujnë për parlamentit që më duke gjithashtu shumë dëpë. Pra, e ke interesant që pikesht ju za hoti, pra, që kurse i ke ujtë që mos me bile bifet kuvendit, doli që i ka marrë do më do një të qënë. Pikresht, ose e kishim rastin e djali Gjakovës me biciklet që shkoj ke në pun, para se më bëtë deputet, e gjanat e tjera, këto patetizmin duhet më lonë arra, se tash, këta deputet, Kosova vend parlamentar, kanë fuqin për me bo ndryshime, edhe për me bo pun, edhe për me kriju ligje të reja, edhe për ndoshta me i regulu pagat e agencioneve cëllat i flo. Dëmon, fuqia është, mundësia është, du të me paramdu që me mira njerës, për shumicën e këtune njerësve që po i shohëm kanë dalë në zgjedhje, në ditë ftoftë të bajaqme, edhe kanë dalë, kanë votu për ta, kanë shkrujt emin e tyna aty, dhe më thonë është një falloj, e kanë botë tek emin e se cilit piktune, që jam i sigurt, kë statistikum pas në arume në zerët, po se cilit piktune i ka përmi 10.000 vota. Disa për tynë ndështë e kanë 20.000-30.000 vota. 30.000 njerëz të këti shteti, që paguën ma pak se këta, shumica e atyne 30.000 njerëzve, kanë dalë me një ditë të tëftë që mja odhonë këtyne qëtë mundësi që këta me regullu këtë shtetë. Ta shënë dy ide që përmë bilme. Njona është që këta nuk e kanë ditë që në të e bu këtë budalaki, që është edhe ma e të mërsh me ndështë ase e para. Se e dija dy. Jo, ka pos raste që janë... Jo, ka pos të tilë që kanë thonë nuk e kemi ditë që... Ka pos shumë që thonë nuk e kemi ditë. Nëse nuk e kanë ditë është edhe ma ketë, sepse janë të na u dheqë. Përse që kanë ditë, unë një njës, pra që pas ta jenë kanë morë në vendim të formës për gjukatës, jenë dënu për korupcion, dhe që njëna dënu politikisht. Nuk e kena ditë, që kena për korupcion. Po flasë për ata që ka fanë vetë. Mënyra ma banale, ma pabesushme, për mjë justifiku është, nuk e kemi ditë. Unë e thash qafan ata. Fali zëtë se nuk e din që ka. Po për mu, ma e ke që është... A më nëgjë, ma e ke që nëse nuk e kanë ditë. Se e na të vjeqë për një... Nëse ti si deputet thunë nuk e kom ditë, e jetë deputet, kjo është edhe ma e ke që sa me ditë.